Sa herë e dëgjon ezanin, dije që i ki 5 sunetet cilat mënesh me i praktiku. E para për tyne, thu ashtu që thot muezini. Nëse muezini thot Allahu Akbar, ti thu Allahu Akbar. Kjo është e para, prej fillimi deri në fund. Veç të hayya ala salah, hayya ala falah, thu la hawla wala quwwata illa billah. Kjo është e para. E dyta, kur thot muezini, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kur ti kryen këto dy dëshmi, muezini thu raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin alayhi salam nabiyya. Kjo është e dyta që mënesh me bë. Ka thirrët e zani. E treta, kur të kryet e zani, dërgon salavate mbi Muhammedin alayhi salam, i thu salavatet e plota komplet nëse don. Nëse s'ki ko, e shkurton thuvesh alayhi salam. E në qofë se ki ko, ma herësh me thanë komplet salavatet. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama salajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. E katërta, lutesh për Muhammedin alayhi salam mi adhan pozitën e veçantë në xhenet, që ka thonë Muhammedi alayhi salam, kur dikush e nin ezan le thot Allahumma rabba hadhihi da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati al-Muhammedi al-wasila wal-fadila wa ba'athu Allahumma maqama mahmudan alladhi wa'adta. E me këta e lutë Allahun azza wa jall që mi adhan Muhammedit alayhi salam një pozitë veçantë në xhenet. Edhe e pesta, lutesh lutjet përgjithshme për ty edhe për muslimanët me lejen e Allahut azza wa jall.